Rinjt e qytetit të Durrësit ka nisur një protest masive kundër sjelljes dhe shkatërimit të armëve kimike siriane në Shqipëri. Të vendosur në sheshin para bashkisë të qytetit, ato kanë thirrur me slogane të tilla si Rinia proteston, stop armëve kimike, ndal shkatërimit të armëve kimike në Shqipëri. Njëri prej të rinjve ka theksuar se proteston sot sepse do Shqipërinë të pastër dhe të sigurt. Jemi disa nxënës të cilët kemi bojkotuar sot orët e mësimit për të vetëm arsye, duke mbrojtur dallën Shqipërinë e turizmit dhe agrobiznesit dhe duke dhënë fund këtij shkatërrimi katastrofal, e cila do të sjellë domethënë një pasojë mjaft të dëmshme domethënë për gjihet tona, sidomos për ne të cilat jemi ardhmja e këtij veni, e ardhmja e këtij koti. Ku duhet luftojmë? Do të luftojmë për të vetëm arsye, për një të ardhme të sigurt dhe premtuese. Protesta gjimnazistëve të qytetit do të vazhdojë për disa orë me radhë.